Shoqata Monitore Bereqeti Dega në Prizren, gjatë ditës së sotme kemi bërë durimin e qesave për shtëpinë Sharif Qerimit, i cili ka jetu në kushte të tmerrshme. Falë njerëzit të vullnetit të mirë, nga vende dhe nga diaspora të cilët po i mbështetin aktivitetet tona, neve kemi arrit me bo finalizimin e kësa shtëpije. Lusim Allahun që të shpërbej të gjitha ata të cilët po vazhdojnë të kontribuojnë në shoqatën humanitare Bereqeti, e cila po u delë ndihmë familjeve në nevojë. Familjari, Sharif Qerimi, ta gëzoj kësa shtëpi, besim e shpresa dhe institucionet tona do të kujdesen më shumë për këtë person i cili ka nevojë për ndihmë edhe tjera. Yeah.